Jetoj me vjerën, burrin e kam ngurbet. Am lejohet me pastru vjerën total, qysh duhet me pastru, edhe pse e pastroj vetë. Pse është e paralizune e qka? Nuk mund të është në moshë qyrë, 88 vjetë. 88 vjetë. Po. A ka grua, ka qika, ka... Jo, qika ka, grua ja i ka dik, qika ka, po jeton me mu. A ki ti vajzat rrituna? E kam vajzën 12 vjetë. Djema ki? Djarin e kam vogël, 5 vjetë. Të rujtë zotë. Amin. Allah e të rujtë, falem dyrët e motë. Natën e mirë, falem dyrët. Natën e mirë. Allah e të rujtë. E që përbleft. Ti e gruje mirë, pasha zotë, në gruje mirë jetë. Pat njoftë, Allah. Se mbas fjallet tua, ti e gruje mirë. Shalat e Zoti edhe me e mirë. E lëmi ati për veti. Dhe lëmi burri kënë kalanë në shpe. Inshallah e burë të adin ty. E mës të adita i të adin Zoti. E të Zoti s'hup. Allah që për bleft, ja Rabbel Alemin. E të rujta të evladë. E ti bëftë hajret, ja Rabbel Alemin. Po që se ke mundësi, ta shkevlinët për të tjerë, se ti bënë pyqen, por le tjetë pak me gjerë për gjegja. Me marë dikënd gjakot tina, vajzat e ti dikënd, mesat, djemët, nipat, ata do të me lëbë apën, gjyshën. Ata, për shembol, nëse ka vajza të afert martone, 2-3 vajza, është mira të marrë me rendë, e nuk kanë me pasrote për ditë, në 3-4 ditë, që të njëherë njaftë. Ose djemë të tyne, por nëse s'ka, atëherë s'ka kush pas te e i motër. Tani, të këforu me pastërimit, vjehërët dohet me i thamë, që peshok e nalt me hjek, fanelen, po është me pëshjel me një qarëshaft mathë. Në mënyrë që të mësë me pa vretin e tina. Për me spjegu këtë punë ma thjesht këjtë, ju tanë besit që dini, apo shumicë absolute, ju qysh pastrojë gjenosja. Edhe nëse ke nanë, edhe nëse ke babë, edhe nëse ke burë, edhe nëse ke vlatë, qysh pastrojë gjenosja. Qysh pastrojë? Shtrehet, pe shokën alëgjveshë, pej kërthis dhejt e gojt e tjesëm një, qarëshaf. Përse vdekur, të njëti në vëprojna, përse gjallë. Vëtëm se përse gjallë është ullën, e ullëm karrik, apo në kamë dhe pjë. Ndërsa përse vdekur është tri. Kërë pasrëm gjenazë përse vdekur, pra ka një pëshqer, një tesh, më barkë prej mbi kërthize dheri në gojtë, edhe ja qësëm ujtë në gjëks, ndërsa e shtën dorën, ma dhe dorën në gjëllarë të marrë një par dorës ose pështjelë me diqka, edhe me dorë mërëna, nërtesh, e e fërkan, pjesët intime të trupit, dhe me thonë, as dorë as e dorë me nuk e prekë, por me dorëza, apo me diqka me pështjelë dorën, ndërsa sy nuk e sheheq, edhe ujtë i shkanë bëllë. Pështëllë plakun, në pardorza, nëse
s'mund fërkohet ai vet. Nëse më fërkohet ai vet, fërkohet vet. E ti s'ka nevojë hiç. Allahu të rujtë motër. Fettëkullaha më stëltatëm të të një zotë sa të mundëni. Sa të mujna. Sa të mujna. Sa të mujna o zatë, falë në ja Rabbi.